أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Lavdë dhe falëndrimit takon Allahu Azza wa Jall, Zotit e gjithësisë, paqja mëshira dhe bekimin e Allahut qofshin të dërguarin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe besnikë, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Në ligjëratën e fundit temën kena folur për takvanë dhe kena folur për rëndësinë e takvas, sa është e rëndësishme takvaja. Fundit kur flasim për Ramazanin edhe për agjerimin, qëllimi edhe fruti i cilin duhet me dhënë agjerimin në muajin Ramazanit është pikërisht takvaja. Ashtu edhe fillon ajeti i cilin Allahu Azza wa Jall na obligon me agjerim. Kena shumë obligime në Kur'an, ja dhe shumë obligime janë edhe shtyllat e fesë, shtyllat të cilën qëndron feja. Pra te është njëna për tyne 5 shtyllave që na ta në dim, dhe më thanë është agjerimi. Për kur e dim se pse Allahu Azza wa Jalla ka ba obligim agjerimin, është pikërisht takvaja. Takvaja vetëm agjerimin, para dhe çdo ibadet tjetër. Pra te është mirë, dhe më thanë, me mujt me kuptu, që me pas faktikisht edhe një farë sensit edhe kuptimin, agjerimi jonë, di pse agjerom. Dhe më thanë, nëse Allahu Azza wa Jalla ka arsyetu obligimin tonë me një ibadet kaq vështirë, kaq rëndësishëm sikur se takvaja, sikur se agjerimi, atëherë është mirë me di pse agjerohet edhe kur dim se agjerojmë, duhet me kuptu, domethënë edhe pak më thellë, domethënë në këtë kvaliteti kaq rëndësishëm sikur se është takvalleku ose ajo që quhet takva. Ne kena thënë se takva në gjuhën arabe domethënë mbrojtje. Sa një që t'ju përmenë, të ndini fjallën takva, dini mirë se kena të bajnë me i farë loj mbrojtje, me i farë loj imunitetit, me i farë barierë cilën neve ndërtojmë rrëth vetës për më na mbrojt prej çdo rrezikut i cili na kanoset nga jashtë ose nga brenda dhe tentat që me na shkatërroj neve shpirtnisht. Tash kena në Kur'an kena 3 lloj takvash, unë jam të përsërit këtë që me mujtën pak më normal më lidh me temën për cilën ose me vazhdimsinë e ligjëratës kaluar. Për më pasun malë, ndoshta ju e dini edhe keni marrë, por unë kam disa marrë natyrshme kam kur vetën e bi deri te pika 3 ose lloji 3 i takvas në këtë mënyrë. Domethënë, e para është takvaja e nefsit ose mbrojtja e nefsit. Do të thonë se nefsin Allahu Azza wa Jall kur e krijon në formë simetrike. Wa nafsi wa ma sawaha. Pasha shpirtin, pasha personalitetin, karakterin, dëgjegjen e njeriut, janë të disa përkthime ose vetja jonë. Ja detyrimisht pra aja kur e krijon Allahu Azza wa Jall nuk është si është nefsi diçka e keqe, përkundazi nefsi është diçka që është e mirë dhe pozitive. E njeh Allahu Azza wa Jall, e njeh të mirën edhe e bën të mirën. Dhe më thani, ka ata impulset e natyrshme, veti i ka impulse pozitive, që e bajnë nefsin, dhe më thani, gjithmonë në anu ka e mira dhe me vepru të mire. Me ba me lanë ashtu nëtë, dhe më thani, alimin e saj, nëtë mënyrën se si Allahu Azza wa Jall e ka kriju, aja gjithmonë ka me anu ka mirësia. Pastaj, ky nefs ka fësin njëtën kohë edhe me u korruptu, me u prish, por edhe ka mundësin për me rujt vetin prej korruptimit, edhe prej prishjes. Në më thënë, kjo lloj mbrojtje ose rujtje prej korruptimit edhe prishjes, sigur se çdo sen që mund e prish, me e qip tamli për shembull dhe me e lanë zeta, mund të prish. Në më thënë, e njëjta gjë është përdoret dhe më thënë fjala fujur është dhe më thënë diçka që prishet vetvetiu. Nëse e lën, në më thënë, në kushtet jatë volitshme për te. Në më thënë, i lanë, për shembull, me plasa cipa e vesë, për shembull, me plasa ja dhe me lanë veni jashtë, e ka mu prish. Me ba me kene e cipa e saj, ose e lëvoshka saj, me qenë në rregull, dhe një kohë ma tepër. Ka aftësi dhe më thanë ma tepër për më mbrojtë. Për kur avu pak lloj mbrojtës, ashtë imunitetin, vetë që e ka prej faktorëve të jashtëm, si të ka tendencë që me e prish, qëndran shumë ma tepër. Kja për te dhe përdoret fjala fujur. Fujur dhe më thanë janë plasaritit, dasjet të cilat bëhen në cipën e jashtme, që e lejojnë mësë një faktor të jashtëm me e ataku ma tepër edhe me e prish edhe me u i farë mënyrë me u kalbë dhe vetim. Këtë lloj kalbje e njëherë me nefë. Para dhe ka aftësin tjetër, si ka aftësin për mu prish, ka aftësin tjetër për me mbrojt vetën, për me rujtat imunitetin edhe mbarllëkun ose mbarësinë cilën e ka kriju Allahu Azza wa Jall. Lloji i dytë i takwas është takwaja ndaj Allahut Azza wa Jall. Për thonë, ja alladhina amanu taqullaha wa ittaqullahu, keni frikë Allahut. Nuk është frika Allahut, kena thënë,
Ne një shto e përkthejmë, por kini takua ndaj Allahut. Nuk është frikë ndaj Allahut, për frikë përdoret fjala khauf edhe fjala khashje. Në këtë rast kena të bëjmë ma tepër me e rujt raportin tonë me Zotin edhe mas me e prish. Vilajetin që e kemi neve me te. Një farë lloj aleance, një farë lloj, hajtë themi, miqësie, një farë lloj afërsie cilën besimtari e zhvillon me krijuesin e vet. Edhe e cila mundet me u prish atëherë kur veprojmë janë dakordim me atë se çfarë na urdhon Allahu azza wa jalla. Kur bëjmë sende të cilat domethënë nuk janë pajtim me atë se çfarë thon Allahu azza wa jalla na urdhon ai, shkon faktikisht kontra ti, kontra fjalës ti. Edhe e them këtë mënyrë atë aleancë, atë miqësi që e kena. Besimtari gjithmonë e ka frikë asgjë. Kjo nuk do thotë që besimtari nuk mundet kur me gabu. Besimtari i cili ka kontrollet gaban dhe një herë. Por kthimi është i menjëhershëm. I kthehet me një herë krijuesit vet se e din se me atë gabim që i ka bë, e hëndër gjegja, e din se ishte i hub diçka të madhe, diçka që është për te eksistenciale, po cilën ai nuk mund me rru jetë normale, një jetë mbarë, një jetë suksesshme, një jetë bekumur ose begatumur. Domethënë, për atë ai më një herë i kthehet Allahut azza wa jalla. Këtij referohet ajeti për shembull i surës Al-Imran, kur thot Allahu azza wa jalla, thot përshpejtoni thot për me arrit xhennetet, të cilët Allahu i ka përgatitur lartësia, gjësia ose gjërësia të cilën është aqillave të që Allah ka përgatitur vetë për muttaqin, i ka përgatitur për ata të cilët kanë takwa. Etësh, ta thonë wa idha fa'alu fahishatan, thot kur ta që bajnë takwa, bajnë një gjatë neveritshme. Fahisha është hyn në kategorinë e gjunave më të mëdha që mund të bëjë njeriu. Ti të gjuna përpos shirku, në shirku nuk është fahisha. Por gjunat më mëdha, e thamë për shembull zinana, hajine, tantë gjëra mund të hyjnë në kategorinë e gjunat më i cili quhet vepër e neveritshme ose fahisha gjëra. Besimtari mund me bëjë. Por çka nuk lejon besimtari, thotë, "Wa idha fa'alu fahishatan", bajnë vepër një gjuna të madhe. Fahishatan, au zalamu anfusahum, ose diçka më pak se aq, ose i kanë bërë zullum vetvetes tyre, prish, bërë diçka që ja prish nefsin e tij. Dhakarullah, e kujton Allah, wastakfaru me një herë, nuk ka me kalu një kohë gjatë. Dhakarullah, wastakfaru li dhunubihim, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Thot, edhe me një herë lypin falje prej Allahut, edhe nuk vazhdojnë me avazin e keq, për me ndrojnë pllakën, edhe veprojnë, edhe bajnë vepra të mira, në mënyrë që m'ju avit edhe me rujt prap atë miqësi që e kanë ose atë vilajet që e kanë me Mevlanë tyne ose Allahun azza wa jalla. Këtë rast. Domethënë, mundet me u bë gabime. Nuk janë besimtarë 100% pa gabueshëm. Nuk janë imun prej gabimit ose gjunahit të madh, ose atyre që janë vogël. Ose si me e prishën. Por aty ku dallon besimtari, që dallon edhe prej iblisit e faraonit e tjerë si e ka përmendur Imam Smajli, është se ai i kthehet Allahut azza wa jalla, edhe e nin edhe e han dërgjegjen për mbrapa. Edhe e hanej, domethënë tysh nefsin e wame, domethënë nefsi i cili e çorton vetveten. Ai s'mundet pa u kthy mbrapa te Zoti me ran stesh dhe atij edhe me lyp prej tij falë, dhe Allah ja falë, edhe mos ne vazhdon jetën në normalitetin e tij. Dhe prej exitit edhe kthehet. E bën atë U-turn që ishte fare. Edhe e treta, më fol për kompjuter 10 minuta për këtë. E treta është thot takvaja ndaj zjarrit të xhenemit. Këtë përmendet qysh suret të para, domethënë qysh sura faktikisht në dytë Kur'anit ose në faqet e para të Kur'anit, wattaqu nara allati u'iddat lil kafirin. Kini ose mbrojtuni prej zjarrit të xhenemit, cilën tash këtë rast janë në xhenemit Allahu ka përgatitur për ata të cilët e kanë mohuar Allahun azza wa jalla. Cilët janë mohues të tij, mohues të fjalës së tij, ekzistencës së tij, si doni. Domethënë gjithat për ta faktikisht është ky lloj fundi, ky lloj destinacioni. S'mund ata me pas diçka tjetër. Por jo duheni me formu një farë lloj prite, një farë lloj mbrojtje, një farë lloj muri i cili do të mbrojë, një farë lloj imunitetit, barierë rreth vetes apo rreth nefsit juaj, që kam ju mbrojtë juve në botën tjetër prej këtij lloj dënimit të ashpër. Por ajeti i cili përmendim tëm, është një prej ajeteve më të mëshme të Kuranit. Janë refleksione ose manifestime xhelalit Allahut azza wa jalla.
ose drejtësisë ti, paktën. Është ajeti ku thotë Allahu Azza wa Jalla, "Kayfa tattaquna?" Si do të mbroheni ju in kafartum, nëse e mohoni Allahun, nëse e mohoni atë i cili i vetëm mund t'ju mbrojë juve. Fa kayfa tattaquna in kafartum yawman, si do ta mbroni ju veten nëse mohoni atë ditë, yawma yaj'alul wildana shiba. Tot atë ditë kur fëmijët të vogël do t'i thinjen flokë. Do t'i zbardhen flokë për shkak të tmerrit të asaj dite. Në kënaqësi që njerëzit mundën ju zbardh flokë për shembull për shkak stresit në cilin gjenden për një kohë caktuar. Për shembull, asi një far pilotit Erik Moody, dikur viteve 80, ka fluturu prej Malezisë edhe i dashur me ardh duket veprimi i tij deri në Anglia, kështu diçka. Mirë po ati tu i kalun përmi Indonezinë, për Jakarta ose Indonezia, ka shumë vulkane. Edhe njajta qaj që ka ndonë me këtë kapitan Solin tu, që e ka zbrit, për shumë ati i kanë shku në motore, i kanë shku ata shpendet, edhe e kanë djek të 2 motore. Por kjo ka qenë shumë i matë aeroplani, edhe ka pa shumë atë për njës. Këtë rasti që ka qenë në 2008, këto që i shu në Hudson River, kjo ka pas 155 vej. Por këtë mund ka qenë afer 300 vej, edhe aeroplani ka qenë shumë i matë dhe ka pas 4 motore. 4 motore prishën se prej vulkanit del shpërthen, edhe ja djekë komplet motorët e jetit ose të aeroplanit. Edhe këtë duhet me ullë. E ka ullë, edhe tanë kam pështu gjallë, par mas 4-5 mujve, kanë fillu kjerë kaploshin për pare i shtinë krejtë. Për shembull Mariana Antoinette, ose Sir Thomas More, për shembull, i cili ka qenë një prej avokatëve, edhe shokëve të matë ngushtë, edhe këshilltarit të matë ngushtë Henry VIII. Kur miku i tij më i mirë akuzon për tradhtim, edhe nesërmen duhet me prit ekzekutimin me gilotinë atë kohë, mja prej kohë. Brenda natës Thomas More shkruan histori i shtinë. Ne kena një shumë raste, dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë shayyabatni Hudu wa akhawatuha, thotë më kanë thënë thotë Hudi, surja Hud, edhe motrat e saj. Sepse në surën Hud është një ajet thotë wastatim kama umirt, thotë qëndron feja ashtu si e ke turnumur. Është mod me qëndron feja sa e ke turnumur. Kish let pa një zor të madh. Domethënë për atë thotë pejgamberi alayhi salam thotë ka thënë. Kush stresi ose para e madhe që me zhdan mund që një qëndru deri në fund, domethënë amaretit Zotit me këtë fe. Domethënë edhe me shumë vend amaretin e Zotit. Na tanta i kena një. Njerëzit që janë mosh ose rrirë relativisht mundën më thinë brenda natës, mundën më thinë brenda mujve. Por s'kena një kur që fiu vogël mundën më thinë. Pra tjerë ky ajet i shqipnarshë. Do të keni frejt ditën nëse mohoni Allahun. Atë ditë thotë kur fëmijët të vogël do t'i spartën në flokë prej tmerrit të asaj dite, prej tmerrit xhenemit, prej tmerrit të asaj ku është të shku ose aty destinacioni. Edhe se s'ka përgatit as kur gjatë për një dalë përpara me prit veten prej zjarrit. Kjo ishte. Pra punë kjo ishte kjo lloj të etika kollek. Si na liman muaj Ramazan se mos të kalon. Tepër, si na liman muaj Ramazanit ose agjerimi për shembull për me arrit ta kollekun. Të trita llojet e takvallikut. Po për Zotin me një veprim ka që ma fëmë marrë shokë. Unë i shtyllë e besimit. Edhe ishtë një prej shtyllë e një besimit. Besimeve monumentale, edhe matë maja faktikisht në histori njerësore. Me krejtë respekt për besimet e tjera, me që të atëri besimi i cili e ka sinkronizuar në aspektin shpirtnor, aspektin formal, aspektin e botës tashme, aspektin e botës e kësaj bote. Në përkrymën është i sajumë në shto. Është se me veprimin e këtij aktit të madh, ose me këtij ibadetit të madh, sikurse agjerimi, faktikisht i formojmë, i zhvillojmë, i gjenerojmë faktikisht të trija ta barjera, ose të trija ta llojet e takvallekut me të cilën neve na duhet. Edhe takvan e nefsit, edhe takvan e Allahut azza wa jall, edhe në fund takvan ndaj ditës së gjykimit. Si? Takvaja e nefsit me agjerim arritet ashtu. Për shkak se me agjerim zgjohet aspekti jonë shpirtnor. Neve faktikisht abstenojmë, largohemi prej gjitha sendeve të cilët na lidhen me botën materiale. Edhe i thon faktikisht trupit stop.
edhe e frenojmë, edhe rezullojmë punën e tij për një kohë. Pse? Për me zgjuar dhe me aktivu një aspekt tjetër shumë më të rëndësishëm të qenies tonë, që është kush? Shpirti. Kur shpirti, i cili është ruh në këtë rast, aktivohet, ai detyrimisht ndikan në nefsin tonë, e përshpirtran nefsin tonë, e ngjis, e këndell, e zgjan, e ndriçon faktikisht, e nes, që në fanë neve, që edhe faktikisht fillan edhe ai bëhet edhe vetë disohet aspekti këtij primar që është. Edhe ai është ai i cili faktikisht i vën autoritetin e tij mbi komplet trupin që ka thënë Imam Ismaili para disa neve, është Sulejmani. Edhe ajo unazha e Sulejmanit, i cili domethënë sigurisht i ka nënshtruar gjinde e njerëzve, çka ka pas përpara domethënë prej krijesave me të, me fuqinë e Allahut azza wa jalla, ashtu edhe ti gjitha domethënë pasione që i ke tuja, domethënë trupore, epshore, tana të tultët, i mban ti në kontroll tanë dhe i kanalizon ashtu sikur të kanë trup. Ti e marrë tash kishën thënë atë pultin ose atë komandën kryesore, ti e ke vollanin dorë, domethënë thosh ti, domethënë nefsi i përshpirtur. Edhe ai në këtë mënyrë domethënë regenerohet. Edhe nëse ka dhe i prasaritje, edhe nëse ka dhe i prishje, nefsi domethënë praktikisht kurohet, hirë, si thënë, regenerohet. E dyta, aspekti i dytë është takvaja ndaj Allahut. Po, i dishëm se komplet trupi ty lyp tash me pi një gotë ujë gjatë, ose me nesi duhan, se hajt për ushqim disa si kallalisa apo ujë është i vështirë. Duhani është nevojë e madhe për të, se është pjesë, domethënë është bua pjesë e bashkë me organizmin tonë për një kohë gjatë. Neve na dona trunin e lyp, thonë, a bjerë nikotin, ky bardh, çon revolucioni krejt për më. Ti do stop. Se vaj për punë krijuesit, ai ka thënë tash jam haram e kam çdo ushqim. Uji është halal, por tash e kam sa të kam gjatë ditës haram. Edhe kur e shkon ti këtë lloj ndërgjegjje dhe këtë lloj vetëdije, se Allahu ty të vazhdon. S'tani përfitojësh ti punë me të, në asnjë rast. Në atje kur je në publik, edhe atje kur je i vetmuar, atje kur je para njerëzve, atje kur je i damën komplet privat, disa një sy ose një mbikëqyrje e ignoresh. Edhe ti s'dën me prish raportin me të për një gjatë votë, për një nimet me cilën ai ty ka dhënë, për cilën tash ka thënë ja, për të mirën tënde. Si me qenë gjene mos me mu abstenu prej senëve që realisht i ke haram, sikur se është kush, sikur se janë haramat e tjera. Edhe ti për 30 ditë ose 29 ditë e disiplinan vendin. Në këtë mënyrë, e të ke trajnu vendin në mënyrë shtu që ti den me atë vetëdije, psiqikisht je i përgatitur për një përballukuj sfidave joshive të gjitha. Edhe në tre, në më thanë ditën e gjykimit. Çdo ibadet është prej ditës së gjykimit. Namazi është prej ditës, prej zjarrit të xhenemit për ti. Prej ose takva prej zjarrit të xhenemit. Pa dyshim, pejgamberi alayhis salam thotë do të ndiseni, thotë derisa të lind, thotë namazi, thotë i sabahit, thotë do të digjeni dhe tahterikun hatta jaa salatul fajr. Thotë atëherë thotë me kur e falni namazin e sabahit e keni fit faktikisht kanë zjarr. Ose thotë pejgamberi alayhis salam ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Thotë mbrojeni prej zjarrit të xhenemit, thotë qoftë edhe me një gjys hurme që ja ke dalë dikujt. Pa ka dhënë Allahu azza wa jalla mirësia pas ne ke dhënë tjetër dije mirë se e ke prit mbrojtje për nesër prej rrezikut i cili ty të ka mos të prish. Por agjërimi ka një veçantë. Agjërimi se ai ka dalë përpara Allahut azza wa jalla si llojeri më i mirë, cilin nuk se ke panë. Edhe dhe i thotë Allah, masallah. Ja Rabbel Alamin, o Zoti i gjithësisë, mas se për hatër tënd, thotë ishte largu prej ushqimit, ishte largu prej pijes, ishte largu prej gjitha të mirave që ja ka dhënë, ka ndaj punshëm, edhe vetë për izan tënd, mbrojë sa, mas se djeg të njerësa. Për hir agjërimit, edhe për hir atë sakrifikim që e ka bërë, edhe Allah e pranon. Ka mësuar dy vetë apo Kur'ani, që e kanë lexuar, edhe agjërimin që e kanë lexuar gjatë ditës. Edhe ish për besim mbrojtje. Inshallah Allahu azza wa jalla na mëson që ti arrim, që të arrim edhe takvan e nefsit. Të arrim takvan edhe të arrim raportin e Ramazanit tonë me Allahu azza wa jalla dhe bidajetin që i këtë. Inshallah Allahu azza wa jalla na rëndë dhe familjen tonë për xhenet. Prej na rëndë prej zjarrit të xhenemit dhe Ramazanit si xhenet. Alhamdulillah.